të zaktuar aeroportin, jeni pengesë për çështjen e mos hartës së vaksinave dhe të gjithë problemeve të tjera. O, e para është, e kemi thënë që në fillim, që kjo nuk është një grevë. Nuk është një grevë, është një detyrim ligjor. Do të thotë, në momentin që kontrollorët e trafikut ajror ndihen në kushtet e paaftësisë për të ushtruar funksionet në mënyrë të sigurt, ligjërisht janë të detyruar të deklarojnë paaftësinë e tyre për punë. Shkaku i paaftësisë, e kemi thënë dhe këtë, dhe shkaku i paaftësisë është fakti që dy nga kontrollorët, të cilët deklaruan se ishin të paaftë për punë, ndaj dy kontrollorëve të cilët deklaruan se ishin të paaftë për punë, u filluan me njëherë procedurat e shkarkimit nga puna, dhe procedura e shkarkimit nga puna për një kontrollor, i cili respekton një detyrim ligjor, ka prodhuar pastaj stresin e gjithë kontrollorëve të tjerë, të cilët mendojnë që për shkak të respektimit të detyrimit ligjor mund të ndodhë që të hiqen nga puna dhe këta. Dhe në këto kushte, të gjithë pastaj në mënyrë solidare kanë vendosur ose janë bindur që janë në kushtet e pa mundësisë për të ushtruar në mënyrë të sigurt funksionet e tyre të kontrollit trafikut ajror. Do të na ndikuar vetëm ulja e pagës. Vazhdojmë ta përsërisim dhe ta theksojmë. Nuk është vetëm çështja e uljes së pagës. Ulja e pagës është një nga arsyet. Ajo që është arsye agresore është ndryshimi i procedurave operacionale. Procedurat operacionale kanë të bëjnë me mënyrën se si operon kontrollori gjatë ushtrimit të funksionit, kanë të bëjnë me sigurinë që ky kontrollor ofron gjatë ushtrimit të funksionit, dhe në fund ditës kanë të bëjnë me atë që është siguria ajrore e Republikës së Shqipërisë. Në rast se procedurat ndryshojnë, ndryshon edhe paga, jemi në kushte ku një person i cili do të përgjigjej individualisht penalisht në rast një incidenti, merr përsipër gjithë përgjegjësinë për një vendim që është marrë nga tjetër kush. Do të ketë ndjekje sipas kryeministrit Rama nëse ju bëni. Ekipi i Lartë Ministri. Nuk kemi kushtet e praktikës punës, sikurse theksojmë kontrollorët vijojnë të shkojnë në ambientet e punës, por nuk ushtrojnë funksionin, do të thotë nuk ka braktisje detyrë. Nuk është braktisje, unë po shkojnë punë. Po, aeroporti është i pezulluar, nuk funksionon dhe nuk dihet se për sa kohë nuk do funksionojë, braktisje ose bllokim. Atë, se këtu hym në diskutime ligjore. Braktisja e vendit punës është mos shkuarja në punë pas një arsye. Respektimi një detyrimi ligjor në 160 kodit ajror pika 7 parashikon shprehimisht që një kontrollor i trafikut ajror i cili është në kushtet e pamundësisë psikologjike për të ushtruar funksionit duhet detyrimisht të njoftojë prokurorin e tij dhe të deklarojë që është i paaftë për punë. Është detyrim ligjor, ishte shkruar në kodin ajror të Republikës së Shqipërisë në ligjin 89 vitit 2020, është miratuar vetëm një vit përpara. Dhe është një detyrim ligjor që ligji ja njeh si detyrim kontrollorëve trafikut ajror. Mos respektimi i detyrimit ligjor do të sillte pastaj si pasojë gjobitjen e kontrollorit me një gjob që bëron deri në 2 milion lekë vjetra. Kryeministri ka marrë një qendrim ankues ndaj kërkesave tuaja dhe përzierjen e gjithë liderave politik në çështjen tuaj. Si do të vijoni më pas? E para punës nuk është çështje politike. Interpretimet që bëhen politikisht janë interpretime politike, nuk kanë asnjë lloj ngarkese për ne, nuk kemi asnjë lloj interesi për fshimin në politikën e ditës. Çështja që shtrohet është që ka dy kërkesa shumë të thjeshta nga ana e kontrollorëve, të cilat nga shoqëria mund të përmbusheshin me një vullnet të mjaftueshmërisht të mirë dhe që nuk janë kërkesa as të komplikuara dhe as të vështira për shoqërinë. Kjo është pastaj vlerësimi i shoqërisë nëse vendos apo jo të respektojë këtë kërkesa. A jeni të përgatitur për të përballur ligjërisht me nëse ju çojnë për ndjekje penale apo çojnë kontrollorët për ndjekje penale? Ne para punës gjykojmë që është nuk ka hapësirë ligjore për të çuar kontroll për ndjekje penale, sikurse theksohemi në kushtet e respektimit një detyrimi ligjor dhe nuk ka asnjë ligj të shkelur, pavarësisht se cilat mund të jenë pasojat. Nuk mund të detyrosh një person që të shkeli ose të shkeli ligjin për të ruajtur një pasojë tjetër madhore që mund të jetë ajo mbylljes hapësirës ajrore shqiptare. Kontrollori ka detyrimin të saktësojë që nuk është i afër punë. Ka detyrim ligjor. Nëse respektimi i ligjit nga njëra pal konsiderohet si vepër penale, pastaj jemi në kushtet e diskutimeve ligjore, nuk i zgjidhim dot këtu. Zoti Tupi, duke ju kthyer kontratës punës, duke qenë se ministra deklaroi që për shkak të rënies së fluksit të trafikut ajror me mbi 50% edhe normalisht monitorimi dhe puna juaj ra, domethënë e kontrollorëve. A është e vërtetë që kanë punuar më pak orë në kushte më të qeta për shkak se është ndikuar edhe nga të ardhurat e alp kontrollit? Është e vërtetë, nuk është mohuar ndonjëherë, por ne këtu kthehemi ke por i madh. Kontrata e punës është një drejtë që nuk mund të cënohet në mënyrë të njëanshme. Kontrata e punës ka disa drejta detyrime që palët i marrin përsipër. Dhe po të marrin dhe logjikën që kanë ndjekur qeveria shqiptare, po të kthehemi në aktet normative të marsit të vitit 2020, është në të gjitha aktet normative vullneti që shpreh qeveria me aktet normative është që drejta e pagës të mos cënohet në asnjë rast dhe është janë njohur mjete financiare të gjitha shoqërive, dhe kontrolli shoqëri anonime, shtetërore, mund të shkojë dhe të merrte kredi dhe të përballonte të gjithë fondin e pagave.
Të në shbërë luftë e madhe në vitin 2020, se gjithë punojnësit vazhdojnë të merrin djenë dhe pak që merrin pa vashtisë të ndërmarit nuk punonit. Në kundështim e që është politika e qeverisë, alë kontroli vendosin mënyrë një anshme të prish kontratat e punës në punojnësit, të në është cënimi një anshme një kontrate. Kontrata është në marveshën në palbja. Kemi rënda korë që të kemi këto paga. Në një nga studio, si një ndje ku jeni komentuar si besoj që njerëzit që janë brapa me ndjehen më të stresuar kur i ngarkohet dhe përgjegjësia e sabotimit të shtetit shqiptar apo marrjes pengti. Respektimi i kontratës punës, me ato parametra që parashikon kontrata e punës, në më atë pak që ka kontrata e punës, dhe kthim. Që të flasim një gjumë më të thjeshtë, kur thonin që detyrat operative kanë ndryshuar, ku ti referohesh? Atëherë për shkak do të hynim në detaje shumë teknike, por po përpiqem të shpjegoj në mënyrë shumë të ngushtuar. Largimi ose ndryshimi orareve të punës si edhe shkëputjen e kontrollori nga profesioni, do të thonë shkëputjen e nga përditshmëria e profesionit. Kontrollori ka nevojë që të jetë në kontakt vazhdueshëm me profesionin e tij me mënyrën si e ushtron profesionin. Largimi për periudha të gjata kohore sjell paaftësi të pjesshme ose vështirësi në riintegrimin e tij në ushtrimin e detyrës. Kështu që kjo është një nga ato çështje, zgjatja e këtyre afateve, ndryshimi i procedurave të punës, sjellin pastaj edhe ndryshimin ose rrezikun e një cilësie më të ulët në garantimin e sigurisë ajrore. Ne jemi ende në pritje të zgjidhjes konsensuale të situatës. Ju patët një takim, ku ndatë qëndrimet me Ministren e Infrastrukturës? Sepse ajo tha që edhe u larguat nga diskutimi. Sepse pika e parë në cilën u diskutua në takim ishte që personat cilët janë larguar nga puna, apo cilët është filluar procedura e largimit nga puna, duhet anulloj procedura dhe këta personat të rikë këthejesh në pozicionat e tyre të më pashme. Ndryshe nga sa cilësohet, pavarësisht se konsiderohet si procedur negocimi për zgjidhje marrëdhënies punës, në të vërtetë këta njerëz që i është filluar procedura nuk rezultojnë, ta mbaroj lutem, nuk rezultojnë që të jenë në turne që do të ishte gjëja më normale për një person cili ka filluar procedurë. Jemi në kushte kur personat që kanë filluar procedurën e punës janë larguar, janë hequr fare nga gjitha turnet ku do të ishin. Kështu që de facto është zgjidhje marrëdhënies punës. Ne këtë vit presim që të kemi edhe forca nga NATO për të zhvilluar shtrëvitje kombëtare. Në kushte që ne nuk kemi fluturime, ditën e sotme ishte planifikuar të vinte edhe një dozë vaksinash, pra jemi të bllokuar nga pjesa e fushës së transportit ajror. A gjykoni apo si e komentoni deklaratën që ju po cenoni sigurinë kombëtare apo sigurinë që duhet ta garantonit në këtë rast? Unë nuk marr përsipër të komentoj deklaratën, ajo që ne vazhdojmë të shprehim është qëndrimi jonë pozitiv drejt një zgjidhje. Deklaratat dhe komentet deklaratat do t'ja kërkoni personave që i bëjnë ato. Nga deklarata e ministres, ju jeni të mbivlerësuar në mënyrën e të paguarit, edhe tani që ju është ulur paga, pagoheni mbi 2000 dollar dhe është një pagë e kënaqshme për të cilën. Atëherë pa hyrë në diskutimin e lidhjeve nivelin e pagës, do të thotë që drejtori i cili është drejtori al kontrollit merr pagë më të lartë se kontrollorët, i bën që është bëj mbivlerësuar se në fund fundit po ushtron vetëm një funksion administrativ. Paga mesatare e kontrollorëve. Paga aktuale mesatare e kontrollorëve është rreth 190.000 lekë të vjetra dhe kjo është në nivelin më të lartë të reja, më falni, dhe kjo është në nivelin më të lartë drejtues. Në kontrollorët e tjerë në nivelin e supervizorit. Është më e larta. Nivellet e tjera janë gjitha më të ulta se kjo. Dhe pyetjet e fundit, duke qenë se besoj i shteruam të gjitha, pas këtij momenti do mbeteni sërish në vendin e punës për të pritur, le të themi, marrëveshjet që do të vinë, duke qenë se ky është një afat që nuk dihet, asnjëri nuk ka datë për kthimin funksional. Ne jemi të gatshëm në çdo moment dhe në çdo kohë për ta gjetur një marrëveshje me shtetin shqiptar. Unë falenderoj.